prej gushtet vitit 2018. Tashma, ku të referozë të kur të kur thot po ushtrojët të rysnin dhe Kosovës? Po pikërës kjo është një farloj të rysnin dhe Kosovës, dhe më thënë që Kosova është ajo e cila duhet të bëj kompromise, Kosova është ajo e cila duhet të bëj lëshime, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Pra, Kosova e ka një kushtetut e cila garanton të drejta të minoriteteve me standardet më të larta për mendimin tim në botë që egzistojnë. Nuk ka asë vend që garanton të drejta ka që të më datë minoritetive si që garanton kushtetuta e Kosovët. Ndaj, e, Kosova ka bërë kompromiset të mjaftueshme për mendimin tim dhe si pasa që thuhet në Kosovë saj përket zgjidhjes statusit të saj. Për mendimin tim disa qështje ma kanë shkuar te i për larkë në këto negociata dhe nuk është dashur të bëhen mje, po kjo është një qështje që me cilën duhet të merën politikanët dhe jo onë, por pasi që përmë po pëtni si në cilësin analistit, më mm -hmm. leoni pra edhe këto gjëra, pra më leoni që edhe këto gjëra të dhemë. Daj, të kërkosh nga Kosova që të bëjë kompromisë shtes, shtesë për deri sa Serbia tërkohën e përsërit se nuk mund të njohë dhe nuk dhe të të njohë pavarsin e Kosovës, mendoj se është e tepër. Pra, qoftë nga bashkimi e Europian, qoftë edhe nga rajoni, por ajo po e përserit që më së paku pritet në këtë moment është tërësnija e kreministi Trama, të cilës që si pas të gjitha gjasave, ka pasur një paraloj këtë tërësnije edhe në samitin e Berlinit, kur kanë qenë së bashku me zotin Haradina, edukët se ka edhe të më e mira dhe të ishte që të ulen se bashku dhe të gjenjë strategjisë si të veprohet në të miren e vendeve, në të miren e Balkanit për endimorë se sa të fillojnë grindjet. Open Balkan po fillojnë me grindje shumë serioze, me grindje shumë të mdha, prandaj besoj se nuk është asë në të miren e kësaj ideje për të e cila ndoshta është vërtit ideje mirë. Mirë po nuk është e realizu, nuk është nisur në momentin e duhur dhe me gjuhur në duhur. Po, duke u ndalu në fakte, largimi kancelares Gjermani Angela Merkel, di e tash procesi e, aktiv ose roli aktiv që ajo ka pasur në procesin e Berlinit. Cilë është fati procesit të Berlinit në analizën tuaj me largimin e Angela Merkel? Më duke të thash fara në fëllim që Gjermania nuk është vend i cili e ndryshon, mm -hmm. ndryshon politikën, varsish nga jo se kush është në kryet të vendit. Mirë po, Kancelarja Merkel me siguri që është ajo e cila ka shquar për para dhe e ka shtyr për para këtë proces të Berlinit. Procesi Berlinit nuk, nuk është realizuar në shumë pjesë të ti dhe këtë e dene dhe vetë Kancelarja Merkel e cila u pëtë në konferencën për shtyp se cilat janë dështimet ose a mund të quaj si dështim. Pra, bashkëpunimi i shoqërisë civile ka filluar të intensifikohet, mirë po bashkëpunimi mes vendeve të rajonit për fat të keq po shkon në disa segmente madje edhe në drejtim të gabuar. Prandaj, procesi i Berlinit, fati i procesi i Berlinit varet në fakt nga ajo se kush do të marrë flamurin e udhëheqjes së këtij procesi pas largimit të kancelarës. Merkel, mirë po jam bukur shumë i bindur që kancelaria Merkel do të largohet nga politika e përditshme, nga politika politik bërja pra në nivelin e dytor, mirë po me siguri që nuk do të largohet nga opinioni dhe opinion bërja politike pra edhe në Gjermani. Pra ndaj besoj se e, në një apo formën tjetër do të vazhdojnë të pakte nëse jo procesi i Berlinit, atë i det e procesi të Berlinit, sepse bashkëpunimi ekonomik, bashkëpunimi rajonal është parafaza e futjes në e, bashkimin e Europian dhe unë shpesoj shumë që kjo një dit do të realizuot. Pas rrët, dume e ditë të zhvillohen dhe zgje